Dhe ja ku jemi, gati për të filluar rubrikën Shihemi në gjyq. Përshëndesim së pari ndërmjetësin ton, Eni Çobani. Zonja Eni, një vit të mbarë, me këmbë të mbarë dhe gëzuar me sa më shumë shëndet për ju. Gëzuar, gëzuar të gjithë shqiptarëve, juve personalisht, të gjithë tjerëve që janë në studio dhe gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen. Një vit i mbarë në familje tuaja me shëndet, mbarësi dhe lumturi. Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Megjithatë nuk e lëm pa përshëndetur edhe shqiptarët e një vendi të caktuar, siç e kemi bërë zakon tani dhe do ta vazhdojmë edhe për 2016-ën. Shqiptarët e Kosovës, do ta fillojmë me Kosovën. Përshëndetje Kosova. Të gjithë shqiptarëve atje dhe të gjithë shqiptarëve nga Kosova kudo në botë që ndodhen. Faleminderit edhe një herë për dashurinë dhe respektin që tregoni ndaj rubrikës Shihemi në gjyq. Faleminderit. Faleminderit dashur. E fillojmë këtë vit me një konflikt. Janë dy bashkëshort, Ferideja dhe Edmondi. I përshëndesim të dy dhe e kaloj çështjen tek ju, zonja Eni. Përshëndetje, zonja Feride. Përshëndetje, zoti Mondi. Unë i falenderoj nga zëmra. Fillojmë së bashku një vit të ri të rubrikës Shihemi në gjyq, vitin 2016. Zonja Feride, fjala është për ju. Edhe unë, zonja Eni. Përshëndesim të gjithë shqiptarët e Kosovës, siç është bërë traditë. Edhe kudo dhe për ne që jemi jashtë dhe brenda vendit, dhe shqiptarët kudo që ndodhen. Unë jam Feride Krakulli, nga fshati Pjershegan i Lushnjës, martuar me Edmond Avdin, nga qyteti Bilishti të Korçës. Edmond Avdi është burri i dytë i imi, para 30 vjetës kam qenë martuar në zvezë të Korçës me një person tjetër, që nga i ka marrë edhe një djalë me vete, Elton Terollin. Po, e përshëndesim dhe Eltonin, kudo që a i të ndodhet. Kur ka marrë Edmondin, Edmondi nuk ishte i martuar dhe nuk ka asë një fëmi. Po, pra martesa e pare Edmondit jeni ju. Me Edmondin kam bërë dy fëmi, një vajzë e një djalë. Po. Eltonin e kemi rritur bashk me Edmondin. Po. Dhe nga babai Eltonit nuk është paguar asë pension, asë një gjë. Do më thënë, barën e ka pas si baba, po. Edmondi si kundër i thriste edhe Eltoni para 4 vjetësh. Po. Edmond, ju jeni bashorti i dytë, edhe po. Për ju do donim edhe një prezantim të uajnë, pra po, ju jeni... Po, po. Qëmë Edmond Avdi, po. Lindur në Bilisht, banus në Fjeshegan, po. 30 vjetë, si se sa zonja Feride. Po. Dhe keni edhe dy fëmi me zonjën, po keni rritur edhe po, Eltonin, apo jo? Kam edhe dy fëmi bashkë me Eltonin. Po. Pse jeni në këtë konflikt, Edmond? Në këtë konflikt jemi me... Dale se ta themu! Jemi në konflikt edhe të ngjili të bështyma në gojë! Po më pytë mua zonja! Prit, po të pytë i zonja, po të ngjili bështyma në gojë! Pse? E nisë, jemi në konflikt të se ngrije zërin? E vërtetën, thoja, për qa jemi në konflikt? Mos e ngritonin. O, e ngritonin nuk që të trem ty! Ti s'ke pas frikë me ko me ato që bërë, do kështë sot. Në 2003-shin... Po? I vllai Ferides ka shit një tokë. I vllai Ferides, po? I vllai Ferides, Ilmi Krakulli. Po? Ka shit një tokë. Po ku t'ja shiti? Edhe e këtë tokë, do me lesh të flashtë tani. Do të le, pa he, se më tërbove, pa he. 4 orë të në gjithë një lafë. Me këtë tokë, i e merë i vllai Ferides në telefonë dhe i thotë, Ferides, do shetë tokën. Edhe shkon kjo, edhe lafosë me të vllanë. Për sa tokë bëhet fjalë? Bëhet për 4 dylyme, 136 metra më duket. Po, po, po. Dokument që e kam edhe unë këtu, po. Besoj, apo jo? Gjatë rrugës kur punoja të pularia në Greqi bashkë me Elton Terollin. Po. Dhe më thot gjatë rrugës këj, babi po deshe, thot, atë tokë që do blini të daja, thot, të marshënosh mua, thot, edhe unë të le, thot, 2700, si thot. Pra bët një marveshje me Eltonin. Me Eltonin, pa ditë gjë kjo. Po, pa ditur Ferideja. Jo, s'dinë gjë fare. E bët me fjalë, jo me letra. Me muhabep. Pra ju si familje bujësore, në zonën që keni jetuar në Fjershegan, keni përfituar, pra me akt marje toke, sa metra katror? 13.000... Po? E 800 në duket. Dhe në familjen tuaj kanë qënë 5 persona? 5 persona, po, po. Po, duke përfshirë dhe Eltonit. Dhe Eltonit brandar. I pa martuar. Pa martuar, pa martuar. Dhe Eltonit, si pas kësa ndarje, i takonte 2.700. 2.700. Po,
Po, dhe nuk e kishte marrë. Jo, jo. Etoni nuk i ka marrë. Jam unë në çetëria familjare. Jeni ju krye familjari, po. Vi unë me Eferden nga Greqia në Luzhnjë, takoj me Ilmi Krakullin, edhe ndonë me që inxinjeri, topograf. Po. Shkon Eferden të reqë parat atje. Dhe i temi ndonit, na gje një notere të na bëj letrat e tokë, se nuk njëpshim asë një, se ishim në Greqi. Ndonë me që ka gjem x notere, nuk e mbaj man kush isha jo noteria. Nuk më kujtohet. Shkon Eferden në bankët të reqë parat atje, në prezencë time, i them Eferdesun, dhe ta kalosh direkt Elton Terollit. Mos më mërë më qasot, mos më vritët kjo. Se kemi dhe fëmijë të tjerë të tash. Pra keni dhe dy fëmijë të tjerë. Kemi dhe dy fëmijë të tjerë. Të cilët dhe ato janë përfshirë në aktin e marjes tokës të 13-2 lymshi, apo jo? Po. Mirë, po unë nuk e digjoj, i themë da i të shfirëm tani. Jo, u zumë atje. Ne se odhe firëmën kjo. Dhe më thotë mua, i dhe firëmën. Edhe unë ato moment, thash, hajt more. Me që kjo e dashka më shumë se unë djalin tim, hajtë se po ja plocoj edhe unë. Hedhë firmën e Eltonit, Eltonit në Greqi. Firmën, hedhë kjo se e detyroj unë, Elton Terolli ishte në Greqi. Na të naqë, trego ato të tjera që nga ka bërë. Zonja Eni, zonja Eni, tani ta bëj pak më të qështë. Se nga tërbove, të me ato që thua. Zonja Eni, mirë që i hodhi tokën Eltonit. Më shumë respekt për Edmondin, është bashkë t e respektova 26 vjetë, 4 vjetët e fundin më kanë dritur. Pyte ku jetoj, pyte. Në për plakat e Greqis, për hilacet dhe për një copë bukë më kalen. Rukve jetoj me shërët që më ka futur me fëmit. Në të tre fëmit, asë një nuk ma afrohet. Pse se them të përtetën? Se se them gjithmon të përtetën fëmive. Zonja Eni, tani... Toka do ndajet, kusha, se të gjumë gjithë ashi. Toka do ndajet në pjesë të barabartë se kemi dhe tre fëmi të tjerë. Dhe ne të dy kush dhe na ushqej, në 2004 kam vën aparat në shtyllën kurrizore. Heci me pela, pas 4 vjetës kam hequr të dy gjokset. Kam bërë 11 operacione. Kush i ka paguar këto para? Zonja Eni... Kam 4 vjetë që rrinë për plakat e Greqisë për një copë buke dhe për ilaçe. Shumë e dhimshme. Nuk me një se kush jam. I hengi mami lekët, pa hengu në asgjë, dhe pantalona nuk blej, greket mi japin, të vjetrat e tyre vesh, një jetë të tërë, 18 vjetë në Greqi. Edhe, thot Eltoni, i them unë, kam bërë një shpi tre kaqe, ishte në Tullat. Elton, thash unë, do katin e dytë, të keqe, prit të baroj, Elton, prit, se ishte, e bera unë këtë, se bere ti. Elton, thash unë, do katin e dytë, të keqe në mami, apo do këtë një dyllume gjysëm që do blejnë për para shpisë. Pra, 4.100 ishte blerë. 4 i hengri e i. A i qëmi njerë kësë me gjusën veze e i. O, me 8 dy lyma i nga 2 neve tani. A i me 5 ne nga 2. Eja bleva atë 2.500 euro. A i blerë kishte atje të ka i vëndi. Mami, katin e dytë nuk e dua do mja për shtë tokën. Ato 3.600 euro kur ka vën aparatin, mi kanë dhenë në Greqi raport. Raportin që më dhanë, si që jepet raporti 6 muaj. Po. Se që të dilja në kemp nuk isha ensë ma atje, si që i thonë atje. Dhe, ja hodha këti këte, me lekët e mi, e bleva me lekët e smundjes, që është gjuna që ta mohoj. Më tha, më vonë, tha jo, jo, tha, do ta bëj shpinë të 4 dëllumë që në asfalt atje, tha që më bleu babi, tha, se babi ja bleu atit. Babi, burinë. Unë është pra që Eltoni e ka thiru baba. Babi, prisë. Unë isa duke berë me fjallë. Që, e do ti më shumë e këtoni, ti më njëse ti. Më thotë, do bëj një biznes nesër. Mondi ishte në kep në Greqi se ka vënë aparat në zemër. Edhe Mondi, me aparat. Edhe Mondi, me aparat është. Para 4 vjetësh, Mondi mirë të lekët e kempit. I mlodhi lekët e kempit të dy bashk, ja dhamë 10.000 euro të tjera Eltonit. Pas e një dhënë gjithë pasurin tua Eltonit. Po e pasën që një njerë kësë me gjusën veze Eltoni. Kanë të drejtë fëmijët e tjerë që mos të më duan. Kanë të drejtë me hedhi poshtë. I dhanë dhe 10.000 euro, e bëri shpinë për bukuri Eltoni, ta gëzoj me gjithë grua, me gjithë fëmi, dhe nuk na jep asë një dokument. Thot, 2.700 që i më takon, e vërtetës, 2.700 që i takon, se ja ka dhe qeveria. Po, kur Eltoni blem tokën dhe ja hodhëm Eltonit me firmë falso nga unë që pranoj edhe burgun të abej, që e blem nga Ilmi Krakulli, që Ilmi Krakulli, nuk më merë në telefon, kër i thash kër gja shite tokën, Ilmiu nuk më merë në telefon, kjo të ta shita të ty me. E përshëndesim, zotin Ilmi, e kemi përsëritur disa e remrin e tia, është vllai i zonjës Feride,
Unë personalisht kam folur me të, sigurisht është e njëjta përgjigje si kundër thotë dhe zonja Feride, pra nuk e mbaj mend se kujt ja kam shitur tokën, nipit apo motrës. Kurse ndon me qua, po. Kur e takova para 4 ditës, zotria, e mbaj mend. Zotria duhet jetë këtu, Ilmi Krakulli, e të denacoj këtu, se unë bashkë me Feriden i kemi dhe në parat. Ilmi Krakulli, për të punë. Firmat ndëruar i verifikon një institucion tjetër ligjor, gjë të cilën ju deri po, sot nuk e keni bërë që të masilni këtu dhe t'i themi zotit Ilmi, pra që ai flet të kundërtën e këtij dokumentacioni. Kështu që deri në këtë pikë dhe Ilmiu dhe ju keni barrën e të vërtetës me vete. Ilmiu që dëgjon mund të vi nesër dhe të kërkojë një ballafaqi me ju. Për këto gjëra që po thoni, kështu që flisni me kujdes, sepse dhe Ilmiu ka të drejtën e replikës mbas kësaj seanse ndërmjetësimi. Ilmiu, në rregull, pa i duhet të ishte këtu. Papa me 3 fëmijë, po, sekondër janë edhe nderuar, patjetër. Kanë 3 fëmijë. Po, Ilmiu, le të marrë të gjitha vllai juaj, mbi të gjitha vllai juaj. Po, Ilmiu, le të marrë në telefon dhe në këto momente po? Dhe të thotë të vërtetën, se e vërteta gjithmonë ze vend. Flas, nuk flas, bëj ç'bëj, më shumë se unë si do njëri fëmijë. Patjetër, patjetër. Cili është konflikti që keni ju me Eltonin? Konflikti që kemi ne tani, zoti Ardit, më falë se nuk rrje do të më temë. Më, jo, më shushetëso. Nga pune operacioneve të te për ta kitam dhe. Më lutë, më shushetëso. Konflikti që kemi ne tani eshtë, Eltoni do 2700. Unë sa jam gjallë se nuk i di me smundjet që kam, se nuk mi di asë një halët, edhe mëlqin e kam të preku, ti ndaj të tre fëmit, tokat dhe pasurit. E vërtetës, unë nuk e mohoj si nen, që Eltoni ti takon 2700. Unë tani si Feride, kërkoj tre opsione, të mbahet marveshja që Edmondi ka bërë me Eltonin. Në jo, jam nem me që Eltoni ka bërë shpinë në atë tokë, të ndahet në 5 pjesë. Po ju keni folur me Eltonin për këtë gjë? Ka folur me Eltonin para... Eltoni nuk më fletë fare, ti nuk më do të mund ka dash vetë mondi, se po të më duash të të ma jep 2700 mua. Sa ko keni pa folur? 4 vjetë. 4 vjetë që s'flisni me Eltonin. Që... Feride, kemi një moment një çik të veçantë. Fasjen nda vija për era. Se... Eltoni sa po ka hyrë? Është Eltoni djalin të cilën zonja Feride ka 4 vjetë pa i takuar dhe shfaqet në këtë moment pa pritmas. Është një moment shumë emocional. Eltoni ka 4 vjetë që këta njerëz nuk i takon. Është një konflikt shumë të nxehtë me ta. Unë e falenderoj publikisht sepse Eltoni më kishtë thënë që zonja Eni e kam të vështirë të vi në publik, po si duket Eltoni pas ka vendosur që të vi sot dhe unë e falenderoj për zëmërsisht. Elton, falemderit edhe njerë që juve në të momente i bëjë një pjesë seansës së ndërmjecimit. Atere, unë do t'i lutesha zotit Edmond që të vëmë Eltonin në vëndin tuaj dhe juve të afroheni të karditi. Zotit Edmond, rrim këtu bashkë. Por jo që të heqim të drejtën e fjallës, jo, të vazhdojnë të krisni. E mikrofonin e ka që ndrojmë këtu bashkë. Po përbalë Ferides në këto momente do t'i vëmë djali. Ullemi të kshkandës që si që ridhon. Elton, ullu të lutem në vëndin përbalë. Po. Ky është Eltoni pra që përmëndesh deri më tani, djali i martesës së parë të zonjës Feride. Feride, ne që të dyja ishim lutur që të na vinte Eltoni. Zoti na dëgjoj. Dhe Zoti na dëgjoj. Bravo. Sepse ku ka nën sot në botë që mos doj fëmijën që e ka bërë vetë. E ka rritur me sakrifica dhe vjen një ditë për shkak të konflikteve të vogla do t'i quaja unë, nuk flasim me njëri tjetrin. Kështu që kjo ka qenë një dhimbje shumë e madhe për Feriden. Po të garantoj që edhe Eltoni e ndjen mungesën tënde të mondit dhe të vllajt dhe të motrës. Atëre, unë do kërkoja vetëm një minutë publicitet, sa të mbledhi pak vetën zonja Feride, se sigurisht e kuptojmë tronditin e saj, pak publicitet dhe vazhdojmë këtë seancë. Edmond, okay. Bëjmë një përmbledhje shumë të vogël të çfarë ka ndodhur deri tani. Fillimisht kishim zonjën Feride me bashkëshortin e saj të dytë Edmondin, të cilët po diskutonin për një problem prone, ku shkaktar ishte ndarja e kësaj prone, dhe zonja Feride ka plotësuar le të themi deri diku dëshirën dhe të zotit Edmond për t'i dhënë një pjesë Eltonit, i cili ka 4 vite pa e takuar, pa komunikuar me nënën e tij, zonjën Feride.
Eltoni në bashkëbisedim me zonjën Eni nuk ishte i bindur për të ardhur të këshimin e gjyq, që në fillim unë e dija që mund të vinte, por edhe mund të mos vinte, sepse zonjës Eni kishë premtuar që do të ashtot të arsyshme nëse do vija po jo, por me sa duket në një moment të caktuar, pas i dëgjoj që u bë emri ti, vendosi dhe i shfaqet papritmas pas 4 vitesh familjes të ti, them familjes, sepse Eltoni edhe zotin Edmond e quan baba, dhe pse nuk e ka babajn e ti biologjik, por me sa duket kujdesi ti ka qenë jashtëzakonshëm, dhe tashmë është me babajn dhe me nënën e ti. Të shikojmë... Pas pak babajn. Urdhra? Nuk e konsideroj si babajn tim. Nuk e konsideroj? Jo, por... shte për arsye se nuk jam djeur kur ngrot. Nuk e ndjerë ngrot? Jo, asë njëherë. Si është kam qenë familje në këtë shpi, një hysmeqari kësaj shpi, asë një gjemë shumë. Se vërtet kjo, mas folë shumë. Asë një gjemë shumë, janë... Edmondi thot që t'ka konsideruar si gjemë. Nuk e se vërtet, Edmondi. Nuk e se vërtet, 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 mos fola ashtu që ke qenë ishte qarë në shpifime. Nuk folët deri tani, do t'japim fjallën dhe Eltonit, se duhet t'lasë dhe Eltonit. Një, vetëm një moment. Unë në kohën kërë e mora Feridin, edhe pata grinje me familjen, që t'a përzenje Feridin në atë kohë, unë i hodat gjithë poshtë, edhe këtë person nuk e kam lajnë në rrugët. Edhe kam dash më shumë se të dy kalamajt e tjerë. Se po t'ja shu, qarit e kështë tjerë, shënoja 4-2 linë shikë tja. Të sa i pështeti, ose përzenje që mos shtetë me dhjë, që të shko punë të ndë e mirë pashë. Bire si kam bërë dhe dasë me Eltonit. A ti e thot vetë tani? I kam rritur dhe gocën bashkë me këtë që shkon këtu që zjetë, 4 vjetë jam zanë me këtë që... Asë fëmijët nuk mi ka rritur. Ja, asë dëgjojme në këtë. Asë fëmijët nuk mi ka rritur. Gjo, ulemi dhe dëgjojme. Ulemi dhe dëgjojme se që nësë organizojme do të me kamerë. Mi ka rritur dhe edhe funata në Shqipëri. Mi ka rritur dhe mi ka majtur dhe babaj në Korçë gocën. Jo, jo, në asë mënyrë. Babaj në tani i ke qëfar atë gocën dhe babaj. Baba i ka 30 vjetë, 30 vjetë, nuk më këndi muar të fëmija, të lutëm, nuk të njohë të varë. Të fëmija nuk më këndi muar. Baba i nuk të ka njohë të varë. Na të ziuni, ziuni të që se jetë ashtë që mi hitje muar. Ti do përshon ti, do përshon, përshon ti, përshon ti. Baba i nuk të ka njohë të 30 vjetë. Nuk njohë asë një mirë njohë. 30 vjetë nuk të ka njohë të baba i. Bile zonjë, edhe emri në ka atit e certifikat familjar, Edmond, Elton, Feride, të qemi të ka familjar për të shkëm në vëmendje. Jo, Adrian Teroli, Edmond, Avdit ka rritur, edhe Edmond ka rritur. Edmond, Adriani më ka siguruar, që më ka paguar. Jo, jo, ke shumë të drejtë, po këtu jemi, sepse ti e në këmbë dhe janë të dytullur. Dhe në vëndi juaj është këtu, sepse nuk shikojmë do të flasim për kryesore. Po? Kam gjenur mes katër. Adriani mua më ka paguar pensionet deri në 92-shin. Kan hapur gjyq. Kan hapur gjyq. Ka ardhur bashkë me xhaxhan tim në vjerrin e xhaxhaj tim. Feride. Edhe ka hapur gjyq në Lushnjë, kam bërë gjyq edhe kam. Babai juaj. Po babai bashkë me xhaxhan. Se rrinë për gradetës me gjonin. Edhe kanë bërë gjyqë që kanë hapur këta. Dhe gjagja im, baba im ka qenë i pa ditur i trembur. Se kanë pasë të konflikte. Edhe ka paguar... Se mi interesën dhe mu kjo. Ka paguar pensionin deri në 92-shin ku ka qenë kontratë pune në shtetë. Asaj, mas 92-shit, të kanë bajtë këta, apo jo? Mas 92-shit, po. Një minutë, të digjojnë. Nuk ka paguar... Dhe kita të ti jamohon këtë ndim dhe dashuri i Zotit Edmond? Shiko, këta... Unë nuk jam më hoj, po në rrasë se këta këpas kam pas kaj shumë të rëndë, unë e them dhe këtë një, të me lanin një timore, të me lanin në një timore, dhe mund të rrimas dhe mund të rrimas dhe mund të avdi. Shumë mirë, mora, unë nuk ka shumë. Shtot e Eltoni. Mondi, mondi, tani, nëna të lutem. Në kërë prishko kooperativa bujësore, këta kanë marë dele, mua më kanë qurë me dele, kam bërë vetëm 4 vjetë shkollë, mundi hapë një dhe regjistrat të verifikoni në komunën e Fjesibani. 4 vjetë shkollë, vetëm 4 vjetë shkollë kam bërë, vetëm 4 vjetë shkollë, edhe kam qenë tërë kohën me dele, kam punuar në shpine kërëve. Pra, ju keri gjësit Shoban, apo jo? Po, po, me dele, të këtyre, tërë kohën, tërë kohën, në qarë moshe, Feridetu, lutem, në qarë moshe. Deri sa kam ikë në Greqi, kam qenë edhe erojet e dyqani. Në qfarë moshe ke filluar të punosh, të lutem? Po, 92-shi me i fjalli bje 90 vjeç, 83-shi, 10 vjeç. 10 vjeç.
Edhe kam qenë kam fort kjo oferte. Vjet vjet ta keni nxjerr për punë si çoban me dele? Po jo, s'jam të vërtetë. Kam qenë dhe karrocë. Jo, ishte një fshat i tërë që i di dhe sot e kësaj ditë për dalë në fshat. Më thon man man këtu, man man aty. Po nuk jemi për këtë objekt në fakt sepse kemi objekt në tokës, po megjithatë u hap tema e dashurisë prindërore dhe po diskutojmë se po i marrim kohë asaj për cilën kemi ardhur. Ikë shiko punën tënde. Nuk di asnjë lloj ndjenje dashurie. Elton, atëre juve në çvit jeni martuar, lutem? Unë jam martuar në 2005. Në 2005. Pra, deri në vitin 2005, juve pranoni që keni jetuar në nënçatin e mamas dhe të Edmondit. Po, në Greqi deri në 2000-shin, po? Në korrik të 2000-shit, po? Kam qenë jashtë shtëpisë këtyre në Greqi. A, keni jetuar më vete, po? Po, kam jetuar në punë që këta më dërgonin. Po. Në çoban me dele në shumë... Edhe në Greqi? Po, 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 po. Po çoban me dele në të tërë zonat. Unë kisha aq frikë, zonja jeni, tani mund dukem një burr i shnetshëm me këtë diuni fuqishëm. Po unë kisha aq frikë, sa kisha frikë se mos më mishin grekët dhe mund të bënin ai operacion, mund të mishin ai. Nuk do bën operacion. Kisha shumë frikë. Po unë punoja se nuk e dija deri brenda në tetë të tyre. Po arrinja, ku mund të veja, nuk isha në një vend të humur. Që nuk një fjasë njeri. As një njeri, thjesht ata gjithë ishin në përkullota në përmale vetëm, apo jo? Vetëm tërkohën. Edhe bilës vinte këtu. Është vështirë një çik, Feride. Vinte këtu edhe më thoshte, shiko ku më mban barbakristua bukën edhe hatia te kemte barbakristos. Talleshe me mua. Talleshe tërkohën me mua, lekët i mirëshin, i shpenzonin për shefin e tyre për çdo gjë. Kjo seancë tani mori një panoramë shumë të larmishme për sa i përket fakteve të reja që po hidhen në këtë seancë. Nuk e di nëse do ta përfundojmë dot brenda një seance të gjithë të debat, po kam qenë kontratë pune, po kam pasur të ardhur më shumë me hoqën nga ajo punë, me dele, më çu një punë më të avancuar, po zdruktari, kam punuar një vjet e gjysmë atje, kam marrë rreth 150. Gjithmonë në Greqi. Po po. Zdruktari ka punuar 6 muaj. Jo, jo, një vjet e gjysmë. 600.000 drami nuk na jep te i zoti punës. Po. E kam çuar unë tek ajo puna 600.000 drami, i mban me 100.000 drami në ujë. Dhe nuk i jep te i zoti. Dhe e kam çuar te i popti në punët që ishin në Greqi. Feride, kam bërë një pak elton se 6 muaj ka punuar. Kam punuar në zdruktari rreth 1 vit e gjys. 6 muaj. Deri sa kam filluar punën. Pra me këtë ju pretendoni që keni pasur të ardhura më të larta se të dy prindrit tuaj apo jo këtu? Ferideja nuk ka qenë asnjëherë në kontakt punë, gjithkohon ka qenë e smurë. Për arsyet e saj. Këto janë gënjeshtra, zonja Eni. Çafere, çafe. Zonja Eni. Për arsyet e saj. Për arsyet e saj. Unë në 2004 jam smurur. Për arsyet e saj. Në 2004 çafera unë. Këto janë gënjeshtra. Që punoja 1500 gram orare, 24 orë. 20 orë punoja. Për arsyet e saj. Unë mishim 700.000 gram në ujë. Pinte ilaçe kot më kot. Jo, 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 sa është e vërtetë kjo? Të lutem, po. Atëre, Elton, Elton, kemi një dokument të vitit 2003, sepse do dalim pa tjetër të objekti për cilin neve jemi këtu. Edmondi tha më parë dhe besoj që ndoshta ju e keni dëgjuar, dhe pretendimi është që keni bërë një marveshje gojore, dhe kjo në thelb është konflikti midis jush. Ndoshta nëse ju do dëshironi, Elton, të lutem, të mbaroj unë. Edmond, të lutem se nuk e mbarova fjalën. Po nuk duroj dot tani, sa të nderuar shqiptar, t'i japim fjalën njëri tjetrit me një kohë të caktuar, të lutem. Pra objekti për cilin neve jemi sot është pikërisht kjo kontratë shitblerje, e bërë para noteres e Tleva Stamo, ku zoti Ilmi Krakulla i ka shitur tokën zotit Elton Terodhi. Për këtë jemi, po patët probleme të tjera të marrëdhënieve që në Vegjeli, hajdeni se do t'ju bëj seancë tjetër, të lutem. Ferite, ferite, të lutem, të lutem, jo me zë të lartë, jo me zë të lartë, po fillojmë 2016, ju lutem, 2016, tjetë ndryshë, të lutem. Edmond, e kam vetu, se kam vetu tani, turp të peshë që gjenjen. Noteria, noteria nuk pranë. A i që gjenjen, zotë jë ngush me jatë, gjenë të palcë, turp të peshë që gjenjen. Të lutem. Noteria nuk pranonte. Mashtru se gjenje shtatë për jetën. Që fëmi, që më nxirë një dorinë me rindë, nuk isha të qatë një nxirje për të lipur. E kur më thoshë njëtit, kalavajtë të dali lipin. O, Feride, të lutem. Nuk isha të qatë morë maskara. I vinje flakën më larme morë maskara. E unë haja të lutem, të lutem, të lutem, Feride. Feride. Elton, Elton, të lutem. Kur ke ardhur në Shqipëri dhe a ke qenë prezent para notere se të Leva Stamo për të edhur këtë firmë
për blerjen e tokës nga daja juaj. Ka ardhur Edmond, ju keni të drejtën e fjalës, Eltoni ka drejtën e fjalës, të lutem. Më është lutur, po ta dëgjojmë çfarë thotë, të lutem. Po. Më është lutur daja se daja kishte një shtëpi këtu në Tiranë. Po. E përshëndetëm zotin Ilmi, e kam marrë 3 herë në telefon. Daja kishte një shtëpi. Po. E prishja të shtëpisë donte të bënte një shtëpi më të madhe. Edhe ishte në fazën e soletës. Edhe ishte për jashtë, plaçkat i kishte shpërndarë nga njerëzit e vetë aty në Tiranë. Po, katin e dytë, katin e dytë, se të pari edhe, në qera. Edhe... Do bete katin e dytë. Më merë në telefon, po? Të mërkurën në mjeset. Po? Të merë ty në telefon, re? Më merë në telefon të mërkurën në mjeset edhe më thotë. Vetë mos të gjoj sotin këto gjinjishtra se do jetur. Edhe më thotë... Mos të gjoj sotin se do të dunoj këto gjinjishtra. Elton, vazhdo, Elton, vazhdo. Vetëm lutu, zotin, edhe mos të gjoj. Ka mardhur... Se ishtë turp që gjinjë. Dokumentat, si urdon. Të lutem, të lutem. Elton, po, të lutem. E kam unë këtu, e kam unë, Elton, Elton, e kam. E kam, po, kam dhe të ardhurat e mija, kam dhe fotografi. A, të ardhurat, po, s'ka problem, është i vërtetim tjetra, po, unë kam këtë kontratën. Edhe më njofton daja, më njofton daja, më thot, aman, hajde, të bëjmë shit blerjen, se noterja nuk pranon të mas një mënyrë. Që mos ishit prezent. Bravo. Noterja, Stefa. Kleva Samo. E përshëndesim fuqimisht noterin e Kleva Samo. Po, po, të lutem. Do vërtetojnë të tëra firma. Do vërtetojnë, Feride, të lutem. Po, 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 të vërtetojnë firmat. Firma e shë imja. Në të dhe në burkun e pranoj të apaj, sigur dhe në qëtë vjetë të burkë të më fusti, firmën e ka të edhe në falë. Gabim, shumë gabim që ose ke vërtë të me frim. Gabim, gabim, Feride, Feride, gabim që i ke bërë të veprim dhe kjo nuk është për të mburu. Në burë ke pranoj dhe falenderit, falenderit që dënuat vetë vetë, të lutem. Në burë të përqoni, firme e ka të mburu. Nuk e pranoj. Gjenjeshtrën, të gjoj e se stop. Po të lutem pra. Në telefon me Ilmiu kam folur unë. Feride. Motër më tha, më falë, motër më tha Ilmiu, duat të bëj 4-2 se ty të parti qova me kjerasa dhe du të jetoj. Pa tjetër thashun, ngrije edhe vi unë, do të ashe shpi. Ilmiu, Ilmiu nga bënë kërcenimin e ve, nga thot, o do vini ta mirë ju, do të ashe si në dikush tjetër. Po, si bravo, po, po. Kjo do vini, edhe, edhe nuk bëshin dokumentat pa pranin time. Prezent, pa tjetër, pa, është pa pranin time, nuk po, bëshin dokumentat. Po. Mi është lutur dhe zonja Ekleva, noteria, po, po. Edhe më ka njoftuar që të vi, kam marrë taksin të mërkurën në Darket. Edhe taksi në Greqi, në Greqi. Po, në Greqi, po. Kam marrë me një taksi në Targa Fieri. Edhe kam ardhur të enjtë në orën 10:11, për arsye se ishte rruga shumë e keqe. Kjo datë është e enjtë, kjo datë? Në datën 7. Kjo datë është e enjtë, ha? Po. Po le këtë kujtë. Në datën 7/3, kushoni, do ta jeni. 7/3/2003 është ditë e enjtë. Do ta jeni. E mban mend? Urdhë? E mban mend është ditë e enjtë, data 7/3. Jo, jo, lutet, ta prendë. Feride, është zëri shumë i lartë. Por zëri shumë i lartë, të lutem. Do të ta sjell unë dokumentin. Kërkoj mbijes gjithë shqiptarëve për zërat e lartë që ndodhin në studio, të lutem. Na, siklet, do ta sjell dokumentin po, nga Greqia për filan dap që Eltoni ka qenë në punë në pulat e Bullarës se Caush. Qetso, të lutem. Do ta sjell unë dokumentin ku ka qenë Eltoni filan dap. Elton, po. Eltoni mban përgjegjësi për çdo fjalë që thotë. Do të sjell unë dokumentin. Ka marrë ditën e premte, ka hedhur firmat në orën se u njoftu daja. Keni dëshmi të shoferit të taksisë që ju ka prur nga... Tani taksi u nuk e njoft. Ai atëherë ka qenë rreth 65 vjet. Tani mund të jetë 70 vjeç. Po ke vul në pasaportën që ke lëvizur? Me vula nuk kam qenë, se kam qenë vetëm me VV. Pasaportën ke marrë vetëm kam ardhur, kam kalur tranzit në doganët. Edhe një kosisht kam... Pra ka ardhur në rrugë të palishme dhe nuk e vërtetojmë do të hyrë në tëndje. 200 euro. Edhe kjo është një vështirësi për ty, Elton, se nuk e vërtetojmë do të hyrë në Shqipëri. Kam paguar 200 euro që kam kalur për... Jo, janë firmat originale të mirë. Janë firmat originale, okej. Kam kalur 200, kam paguar 200 euro që kam kalur... Pse kënjën? Për mes doganës. Tani, sa ka për toka... Elton, Elton, sa ka bërë toka, sa ka bërë toka, sa para e ke blerë, sa para e ke blerë, sa para. Uroj më nga që jeni ju, që zotë mos të dëgjoj për gjenjeshtrën. Po, thonë 19 milion, 19 milion, ja ke dhënë dajës. Daja e vërteton marjen e parave nga ty? Zotë Imondi, unë po bëj seancë me ju të lutem, tani ju me përmëndje. Pra, 19 milion janë blerë 4 dyli me 135. Gjysmat e parave i kanë dhënë këta dhe 6.000 euro i kam sjellur unë nga Greqia duke ja marrë një farë Daud Hoxha lekë në Greqi. Në asnjë mënyrë, nuk pranoj këto. Tashti, zoti Elton tha tani për para publikut që ka bler ai. Të ardhurat thotë unë i vërtetoj se kam punuar që në moshë shumë të vogël.
dhe kam punuar me kontrata drejtimi. Sonja Eni, unë çka kam bërë? Po, unë çka kam bërë? Ky ka punuar, unë çka kam bërë? Kam marrë, kam parë këtë kur punonte ky. Jo, edhe ju më keni punuar patjetër, edhe ju keni punuar. Po. Mos pas kam punuar të jetës si thot ky. Se pas kam qenë sur. Kjo merrte nga çupën e tij e Majani çak dhe pastronja halet e grekut, banjot e grekut çupetit. Kur ka qenë çupe ti e vogël, e majti një vjeç e vjerra ti, dhe kur ke 2 vjeç e majti 2 muaj. Pastaj jemi 5 vjeç e ka qenë tele çupe ti. Tani më falni pak. Në këto që sa po thot Eltoni, ku nuk jeni dakord ju? Nasnjë. Uroj Zoti Ardit, edhe ju nena që jeni këtu që këto fjalë që tha Eltoni mos i dëgjoj Zoti se ka fëmijë. Se janë të gjitha gënjeshtra. Po një minut. E vërteta është që Eltoni ka nejtur me dele 9 muaj tek ne, shitëm dele se i zuri çala, blem lopun, Eltoni gjen në klasë 8 ka vajtë në shkollë, klasë 8 e lani gjysmë, janë dokumentat në shkollë, leta... Deri në klasë 4 kam qenë në shkollë, leta gjenjen, një minut, vajta në Greqi, karos me kalë kam punu, edhe roje kam qenë. Me dele në izmo, që të rrite se ishte 5 në vjetë. Edhe punoj që 5-6 muaj dhe atë vjena punë në gjysmë. Mori një spraj edhe shkryti, shqiptar të mirë, shqiptar të kejnë. Në shkine një avokati. Gjyq atje. Me zë pak më të ulët, Veride, të lutem, me zë pak më të ulët mund të shpjegojeni më mirë, të lutem. Mo i thoshte Mondit gjatë kësaj kohe që ti duhet të jesh krenar që ke një hyjë me qarrën në shtëpi. Ta di gjithë fjeshegani që ti ke hyjë me qarrën në shtëpi. Kush e ka thënë? E ka thënë Ferideja vet. Edhe i thoshte Mondit se Mondi më ka përzënë. E ka thënë nëna juaj këtë. Po, po, ne Ferideja më ka përzënë, Mondi më ka përzënë 3 herë nga shtëpia. Mondi të jesh krenar që ke një hyjë me qarrën në shtëpi. I ka thënë Mondi më ka përzënë 3 herë. Ka përzënë 3 herë nga shtëpia. Në asnjë mënyrë. Tani me qënë se kemi, zonja Eri, me qënë se kemi... Nuk fitohet pasuria me gënjeshtra e Elton Terolli. 52 milion lek ke marrë nga unë, malë e Elton Terolli. Janë letrat atje, pasuria me gënjeshtra nuk fitohet. Këtë person, këtë zotrin, e kam bajtur më afrun. Dijon, ikë se më tërbove, ikë edhe ti ma tanë. Një minut. Ikë se më tërbove. Këtë zotrin e kam bajtur unë më afrun. Pasuria me gënjeshtra nuk fitohet. Edhe përfundoj të ashtë këtë një gjyqe. Me drejtësi, 52 milion ke marrë nga kjo kocë këtu. Kur ti mirë 35 nuk ka marr asnjë një lek na Ferride, Ferride, Ferride. Mos harro që ke djalin tënd përballë. Ferride, Ferride, të lutem, ke djalin tënd përballë edhe nëse ke dhënë 52 milion, mirë ke bërë se djalit ja ke dhënë. Bravo, bravo. Bravo. Po ti pranoj, ti pranoj. Po ti pranoj. Asnjë një lek nuk ka. Asnjë lek s'ke marr. Asnjë lek, vetëm vlerë, ish vetëm këto toka. Këto kanë bërë zotrin. Këto dy toka që janë punuar. Tu më kthe përgjigje mua. Vetëm këto dy toka rreth 22 milion lek, vetëm këto dy toka që janë bler. Më falni pak, harrova. Kam një mesazh për të bërë. Ndodh realisht, por pa duar trokitje. Do të flasim për Spitalin Hygeja. Duke uruar vitin e ri plot shëndet, Spitali Hygeja në Tiranë për javën që vjen do të ofrojë një paketë ekzaminimesh për kontrollin e diabetit. Diabeti i sheqerit është një sëmundje endokrinometabolike që ka të bëjë me mënyrën se si organizmi ynë përpunon sheqerin, karbohidratet apo glukozën që ne marrim me ushqimet e ndryshme. Dhe kohët e fundit kjo sëmundje ka një përhapje të madhe. Paketa e kontrollit do të përfshi këto ekzaminime. Gjak komplet, urin komplet, sediment eritrocitar, glisemi ecël, hemoglobin e glukozuar, kreatinemia, azotemia, SGOT, SGPT, bilirubin totale dhe konsult tek mjeku endokrinolog. Si gjithmonë dhe kjo ofertë vjen me 60% zbritje që do të thot nga 13.100 lek, ju mund të përfitoni këto ofertë për vetëm 5.500 lek. Kjo ofertë do tjetë e vleshme duke filluar që nga dita e nesërme, data 11 janar, deri në ditën e premte 15 janar. Për të rezervuar takimin tuaj dhe për të marë informacionit të detajuara, me ekzaminimet e përsipërve, ju jeni të lutur të merrni dhe të kontaktojnë në numërin e telefonit 04-23-90-000 dhe gjithë shka të Spitali Hygeja, asë njerë mos haroni urgjensën, sepse Hygeja do të thotë shëndet. Ju kërkoj ndjes, por u hutova. Edhe ndodh. Jo ndodh, po ishte, do me thënë, është unike, kjo që po ndodh sot. E di pse është unike, sepse a ishtë djali juaj, ju jeni nëna e ti. Nuk e gjejmë dot një gjuhë e ton të përbashkët. Të shumë gjithë mërë e mërë e mërë e mërë e mërë. Sigurisht që kam. E të mërë e ishte do të ka prapë letë, do të shukë putë e shkallë. Prit. Ullu, dhe gjo zotë i Ardit.
Unë jam nëna ti, është e vërtet. E kam rritur. Kam hengur dru nga të gjithë njerëzit në të katra anët vetë për të rritur atë. Dhe nuk din gjek ta këtu. Kur më kalen burri pa, kur më salen rrupe, e kam rritur në presë të javet në ljumë të pojanit. Për dhe më ka shpëtur jepjit e pojanit. Për atë për më salen rrupe, ka në bërë krim se nuk më përkrade asnjë. Kur më la, e mora, e rrita në shpi pa ndimën e askujt. Doli jetë mundi, e ndimoj, për të punur të tre fëmijë do punoj. Edhe me lop, edhe me dele do shkonit. Ka vjetë të qërë dhe me dy. Edhe me lop, edhe me dele do shkonit. Ne me kemi pasur. Doli, babajta një mirojnë atje dhe tati. Trima i. Hetë, hetë, ta bërë mirë që një një gjësit. Hetë. Po, këtë kontratë që kemi bërë të dy. Ma kapi qikë, nëse do të ka kapi ma kapi qikë, nëse do të ka kapi qikë. Nuk ka ndarë asë një loj kontrate. Edman. Nuk ka ndarë që... Asë dhe një loj kontrate. Do të kështur, masara. Lëri pak hapsir. Lëri pak hapsir. Lëri pak hapsir gruas. Ullu aty ti, Delenci, Delenci, jeti i pari. Delenci. Jeti i pari që i dhe pasurin. Edhe gjokë i zotë janë ti. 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 Ferite, Ferite, ju akuzoni Edmondin të lutem për një marrëveshje gojore që ka bërë. Kemi Eltonin këtu. Jo, nuk kam bërë asnjë lloj marrëveshje, asnjë lloj gjeje. Asnjë lloj gjeje. Po, jo, asnjë lloj gjeje, asnjë lloj marrëveshje. Në rregull. Ty që është allatë, më qatë kishë allatë që të allatë? Dikjoj këto shpreje. To janë, kjo ishte vetëm për të jesh kontributi ime. Se kontributi jesh? Si mund të mërë me veshme? Po bërë një lotë kërë kontributi. Edmo, se. Duat më të feshë 75.000 euro vetëm me letra që janë. Vetëm me letra. 75.000 euro që janë punë. Nuk më gërritu për azja. Unë kam rritur ty, jo ti mua. E, unë kam rritur ty. Unë kam rritur. Ti tërë Ke të reguar edhe njëherë të gjithë shqiptarve që e vërteta që nuk jeni duhet mbrojtur. Dua që kompetente në një temë tjetër. E përgjigjesë të marrim të sipër këto kërcënime. Të lutem, mos merremi vesh kështu, të lutem. Dokumentacioni për çka kemi ardhur. Pikërisht. Ka punuar mirë ka bërë. Bravo. Që 6 vjet e kam punuar. Bravo, bravo. Kam rritur fëmijët e mamës. Atëre. Unë më gëzon fakti që kthehemi te dokumentat. Pra kemi një kontratë shitblerje të vitit 2003, ku zoti Ilmi Krakulla, vllai i zonjës Feride, shkon përpara notere zonja Etleva Stamo, dhe bëj një dokument të cilin vërtetohet që 4 dy lyme 135 ja shet në shumën 19 milion lek të vjetra zotit Elton Terolli. Dhe këtu mbrapa kemi pikërisht firmat për kace të zotit Elton Terolli dhe Ilmi Krakulla. Njëra palë pretendon që në emër të Eltonit ka qenë zonja Feride, ana tjetër thot që ka mardhur natën me taksi, pikërisht për të qenë për para noteres. Atere, këto janë dy të vërteta të thëna këtu publikisht, të cilat neve na detyrojnë që ta qojmë në një ekspert. Pra nuk mund të pranojnë neve sot që ky dokument është falsifikuar. Bravo. Shumë Shumir, e gjithë shpirt, të lutem. Të më dënoni sa të doni. Të lutem. Firmën e kam hedhur unë është falsë. Nga telefonata me zotin Ilmi, më shtën, zonja Eni, e kam shitur atë pronë, kujt ja keni shitur, zotin Ilmi, nuk e mbaj mend. Jo njëherë, por tre herë ma ka ritheksuar. Me qënë se zotin Ilmi është vllai juaj, edhe njëherë, bëni kujdes, a i ka të gjithë të drejtën e ti legjitime për përmëndjen e emrit dhe nxjerrjen e një dokumenti personal të një kontrate shilbere të një prone të ti në publik, që të vi për bal jush dhe të kërkoj sigurisht të drejtat e ti. Të lutem, të lutem. Tani, kemi dhe një kontrat tjetër, zotria ka blerë edhe një pron tjetër. Po, ma kanë ja kërtoni që shikoni këtu. Po. Dhe sigurisht duket që ka punuar shumë. Dhe ka blerë nga Palashice, Rushit Gjata i kërkoj ndje zotit Rushit, ka shitur një pron, dhe këtu është Elton Terolli, Rushit Gjata, Bedrije Gjata, Albana Gjata dhe Klevis Gjata. Po. Pra e tërë familja e Gjata. E përshëndesim tërë familjen Gjata për këtë dokument po. Dhe që i përmundëm me. Zonja Feride pranon, thot ajo është firma Eltonit. Ajo që është okay. Firma Eltonit. Bravo, me, shumë bukur. Me motivacion që po. Eltonit thash, ishte 2005, do katin e dytë ishte në Tullat shpia, po, 2005. Apo do shtë tokon këtu për para. Dua tokon për para, më tha.
Mas sa kohësh më tha do ta shes. I kam dhënë pa dokument. Po ti më hoj, le të më hoj. Vetëm Zoti uroj mos të dëgjoj gënjeshtrat e tia. I kam dhënë 10.000 euro, vetëm më japi dokumentin. Ky nuk më jep dokumenti, thot. O të më jepi 2700 që thot që më ka dhënë qeveria. O unë s'jap dokumentacionin këtu. Vërtet Elton është për ty kjo. Jo, nuk kam marr asnjë kokërleku. Kto janë pretendimet e këtyre që mua më kanë ditur. Hey, jo. Mundi. Një minutë. Feride, të lutem. Po ta gjia, po ta gjia. Feride. Po ne kemi ati. Ne kemi ati. Feride, të lutem. Të lutem. Po ne kemi ati. Po ne kemi ati. Asin lek nuk kam marr. Dhe shi po atire. Të lutem, Ferit. Ja, të më hyf të gjen në pancë. E ke djal, Lore, ti je nëna, Lore. Të kam dhënë. Lore. Ti e kam rritur me shumë vujtje. Ku e ka? Ka vetur, me kam rritur atë. Edhe zoti që i zjarë të dias, ku shtjetë. Toni, se ta shiz do bëjmë... Këta më bërë ti mua! Kjo vajte i përëm shëvra si prapa meje! Eja, të lutem, prit, qëtëso. Të qëtëso, më ardit, të përat një njështë. Qëtëso. Të betoj, më ardit, jam e një vjetë. Feride, po këshu nuk e tojmë shumë. Qëtëso. Dole nga vetja, a i shëqyr që e tha, se kemi provë, qke, pëse shqetsoesh? Po jo të gjinjej për të gjithë dhe gjerë. Po të gjinjej për të gjithë dhe gjerë. Shke se ka shtetë, ka e liqë. Po ka fëmime, se gjinjen. Prit, mos të tronditë me. Shka, mos të tronditë. Po ka fëmime, ardit, si dhe njerë. A e di, në fund të them një gjë. Mos po jo ardit. Të them një gjë. Në fund të ditës prit. Ti e nënë. Si do që të shkojnë punët, do vi një dit, a i do të kuptoj. E prit. Do vetëm pasurinë. Prit zemra ime. Po një dit, edhe fëmijët e ti, kur t'ja bëjnë fëmijët, atëre do t'kujtoj. Unë nuk shogje, do jetë shumë vonë. Do shikosh. Nuk dua që të shikoj, nuk dua që t'ja bëjnë. Nuk dua që t'ja bëjnë atë gjë. Bravo. Nuk dua. Të marit qaj takon dhe fëmijët e tjerë fëmijëka. Mua kush mu shqenë, kush më shikon, kush mi blen i lachet. Që nuk kam as pension, vetëm 7.000 e kemë. A vashabash, të gjitha do regulojnë, a vashabash. Po jo në këtë mënyrë, ardhe, jo në këtë mënyrë të gjinjesh. Ka Zot. Unë nuk dua, e di që edhe thash dhe vetë, uroj që Zoti mos të dëgjoj gënjeshtrat e tia. Ndoshta do reflektoj, Lore, ai e pa skenën që ndodhi, ndoshta reflekton, prit. Nuk më intereson reflektimi, më intereson gënjeshtra që bën, pse gënjen. Unë nuk dua asnjë gjë, se unë varë në napëlqen të themi që jemi pronarë, po në varë nuk do marim asnjë gjë. E di. Të tëra këtu do mbeten, po unë kam të dy fëmijë të tjerë që më kanë janë larguar. Më thonë që ti vetëm atë ke dashur. Po unë kur se kam bërë këtë gjë? Kur nuk e kam bërë? Ti e di gjonë si plë. Se po ta kisha bërë ardit, nuk do kisha të rritë të dinja këtu. Edhe thot nuk e punuar. Kam dëshmitar që gjenë 2004 që kam vënë aparatin, punonja 20 orë, pra nda ju bëra me aparat. Dijon, të lutem, që të sovë, të lutem, të tja pakuj? Do pakuj? Prit, më prit këtu të cilë pakuj. Urdhëro, që të sovë. Okej. Shqiptarët shikojnë. Sa vlerë ka që shikojnë shqiptarët kur të apomohon fëmija në gjdo gjë ardi, kur të largohet fëmija nga gjiri. Jo, unë e kam rritë me vujtjet më të mëdhaja. Kam hequr të zesë dhe ullirit më të katra anë. Sa vlerë. Në të duhet të regoni të qetë si prindër, Feride. Pra edhe folëja juaj pak e ashpër, ndo shtë atë e vori në një pozit mbrojtje. Pra i unë duhet të mbrojtë për shdo gjë. Jo, unë tash uroj që zotë më të digjoj gjinjeshtrat e tia. Më digjo. Unë nuk duan që ti të shqetësohesh prapë. Jo, unë s'kam bajsë shme e iku. Ashtë. Kështu që
Ju më pyesni çfarë keni për të pyetur, do t'ja u kthej përgjigjen. Ka anë ligjore. Ka anë ligjore. Për vërtetimin e kontratës së blerjes, kjo për neve. Kjo për neve është shumë shqetësuese. Nuk kam para, jam borxhier në fyt. Me ilaçet e blej vetëm do ta gjejmë mënyrën. Vetëm ilaçet më bëjnë ojtë para. Do ta gjejmë mënyrën, do ta gjejmë mënyrën. Ligjor kontratën e shqiblerjes, për cilën juve pranohet publikisht që është firmosur nga ju dhe nga Eltoni. Eltoni ka thënë sot një dëshmi publike, për cilën ai mban përgjegjësi ligjore. Më thon që jemi në transmetim. Ah, jemi transmetim, atëherë un po ulem dhe të bëjmë pikërisht këtë mbyllje sepse varet edhe nga gjendja jo shëndetësore. Zoti Edmond, juve do qëndroni edhe pak aty. Po. Edhe njëherë përshëndetje të gjithë shqiptarve, duke ju kërkuar ndjesë për këtë situatë të nxehtë, jo të zakont, mund të them të jashtëzakonshme brenda familjes, e cila ndodhi sapo direkt nga studiot e televizionit Klan në këtë rubrikë Shihemi në gjyq, pikërisht midis zonjës Feride, djalit saj Elton Terolli dhe bashortit Edmond Avdi. Sigurisht në kushtet në cilat ne ishim, Eltoni nuk mund ta mbani më, Eltoni u largua. Por edhe zonja Feride nuk është mirë, ju e shikoni Arditi është duke i qëndruar afër, por edhe Edmondi po kalon tani një situatë edhe ai psikologjike shumë të rëndë. Zonja Feride, diskutimi juaj i ashpër erdhi vetëm për faktin e një kontrate shitblerje, për cilën ju thoni e keni firmosur ju në emër të Eltonit, po, që sigurisht duhet pranojmë që është një gabim shumë i madh, pavarësisht nga dashuria juaj si nën, juve mos u përgjigjini shumë, nuk duat ju vëmë në siklet. Nuk duhet ta kishit bërë, megjithatë ju e bët, keni firmosur. Këtë nuk e vërtetojmë dot ne. Është sigurisht një akuzë shumë e rëndë, Eltoni tha të kundërtën, e ka firmosur ai, ka dhënë parat ai. Zoti Ilmi sigurisht është edhe ai një dëshmi shumë e fortë, e cila thotë nuk mbaj mend se ku t'ja kam shitur. Këto gjëra do t'i verifikoj patjetër gjykata. Ai është një dokument që do të kalojë një ekspertizë kriminalistike, ku do të vërtetohet firma origjinale e kujt është, tuaja apo Eltonit. Zoti Edmond, unë e kuptoj që fakti që Eltoni nuk pranoi edhe shifrën për cilën ju keni blerë një tokë tjetër, jo këtë për cilën neve kishim objekt në kontratës, për 10.000 euro ju kaloi sigurisht në një situatë paniku dhe ankthi e cila u transmetua direkt. Edhe kjo është një provë tjetër të cilën ju sigurisht keni të gjithë të drejtat ligjore t'i drejtoheni gjykatës për ta vërtetuar, por me sa kuptoi unë zonja Feride, edhe kjo është bërë nisur nga dashuria juaj si nën, nuk keni dokument për ta verifikuar se ju vetë pranuat më parë që nuk besoj ta mohoi djali që ne ja kemi dhënë, por fakti erdhi që Eltoni e mohoi edhe këtë fakt. Kështu që edhe një herë, ne di si është gabim, po. Mondi merr lopatën hapë varrin, vrim përpara dhe ja kshu vetë me fjalët që tha zotëria këtu. Edvan. S'ka dha 10.000 euro, e ti çfarë do bëj? Mondi. Kam dhënë lekë. Unë as kam pranë zemrën. Kuptoj, të kuptoj. Atëre, shumë e rëndësishme është për ne një herë që ju të dy që jeni këtu dhe që në fundin e kësaj seance ndërmjetësimi të pranojmë që gjithçka në fakt brenda jush, pra Mondi dhe Ferideja, është bërë nga dashuria. Pra juve deshët që djalin tuaj të madh, sepse kshu e ka konsideruar edhe Edmondi Eltonin, të kishte një pjesë pasurisë për të vazhduar familjen e tij. Dhe njëkohësisht dhe dy fëmijët e tjerë të kenë dhe ata pasurinë e tyre. Unë besoj dhe shpresoj shumë, pavarësisht nxehtësisë të kësaj seance, nuk e di pse e kam këtë ndjesi të brendshme nëne, që dhe Eltoni do bindet, do afrohet, do vi drejt jush, dhe pse jo të verifikojmë deri në fund edhe këtë dokumentacion. Feride dashur, ne do largohemi të tre së bashku në këto momente, duke të uruar ty një shëndet të plot, duke uruar gjithë shqiptarve që këto seansa mos përsëriten më, dhe ky vit të vazhdoj po me të njëjtën dashuri dhe afrimitet me njëri tjetrin. Ju falenderoj shumë edhe një herë, ju kërkoj ndjesë publike që ne sot u bëm dëshmitar të një situate kaq të nxehtë brenda familjes Avdi. Do të rishihemi sërish në javët në vazhdim, përsëri me rubrikën Shihemi në gjyq. Faleminderit dhe një herë të gjithëve. Faleminderit zonja Eni. Faleminderit. Jemi mirë. Ta vazhdoj programin pa merak. Se kam merak.